Dy dit para hyrjes në fuqi të vendimit për mbajtjen e maskave ku do në ambientet publike, ka dalë me një deklaratë të fortë drejtori i përgjithshëm i policisë, Ardi Veliu, duke kërcënuar të madhe të vogël, të do të ndëshkohen në rast se nuk respektojnë këtë urdhër, të marrin gjak në vetull ky drejtor dhe shefi i ministër, kur vjen puna të shtypja qytetarve, e kanë treguar këtë në mënyrë të përsëritur. Me protestat e vitit të kaluar, ku nuk kursyen as gazin lotcjellës ndaj njerëzve, me çizme në rënd dhe drurin ndaj mbështetësve të teatrit. Ndërkohë, një teatr kriminal me një seri ekzekutimesh mafioze po ndodh prej disa muajsh në zonën mes Tiranës, Durrësit dhe Elbasanit. Zanafilla është grabitja e miliona eurove të Rinasit. Ne kemi premtimin e ministrit për gjetjen edhe të parave, edhe të autorëve. As parat nuk u gjendën kurrë dhe as autorët. Madje grabitësit për shkak se plaçka nuk u nda si duhet, nisën përplasjet në mes të Tiranës. Elbasanit dhe Durrësit ka ndodhur këtë kohë të paktën 9 vrasje, ekzekutime këto në kohën kur hetimi për grabitjen e Rinasit kishte nisur, dhe kur shumë vete dinin tashmë bën mirë se kush i ka marrë thasët me valutë dhe kush po vret kë. Ky spektakël brutal i përgjakshëm i larjes së esafave është shembulli më tronditës i dështimit të Veliut dhe shefit të tij ministër, edhe pse ata mburren kot se koti sa heru jepet mundësia, dhe për më shumë para lajmërojnë të pamundurit të kenë kujdes, të vendosin maskën si i pret belaja. Ata predikojnë një realitet që nuk ekziston dhe e thon pa drojë sikur njerëzit të mos jetojnë këtu, minimalisht këta të dyshuar që tashmë janë shpallur zyrtarisht në kërkim përgjegjës për eliminimin e të paktën 9 personave, duhet të ishin në monitorim nga policia dhe shumë agjenci të specializuara të zbatimit të ligjit. Ky është shteti që duhet të kishim, sipas propagandës së rilindjes. Nëse do ishin në vëzhgim, zorse doja dilnin të shkrehnin armët në mes të qyteteve dhe shpesh në mes të ditës. Seriali kriminal e kanë nxjerr shefin burraves të policisë dhe ministrin cinik, krejt lakuriq përballë të vërtetës. Ky nuk është i vetmi rast. Sander Leshaj përsërit me tonet e ashpra se ka shkullur me rënë drogën dhe se nuk do i mbi më fara, po pak ditë më parë, dy të rinj u vranë në malësi të madhe për shkak të sherrit për parcelat e kanabisit. Shefi mburavec i policisë dhe shefi i tij ministër kanë thënë se kanë çuar bashkëpunimin me vendet e tjera dhe partnerët në një tjetër nivel, më të lartin, po sa kaq, doli si një drejtues i OFL. Ka tregtuar të dhënat konfidenciale të policisë gjermane për të shpëtuar dy trafikantë të rrezikshëm, po përgjithësia mbaj njëri në këtë vend, është tulërime e çdo të shqetësuari. Sander Leshaj ka thënë një ditë me arrogancë se ai mban përgjegjësi. Ka thënë se tek ai duhet të drejtojmë gishtin sa herë një policë dështon në punën e tij, po fjalë dhe vetëm fjalë, asnjë analizë, asnjë llogari dhënje, asnjë dorëheqje. Në fund të fundit, pse duhet që këta dy udhëheqës të rendit dhe sigurisë të jenë ndryshe nga rilindasit e tjerë?